Ditën e sotme, Prokuroria e Tiranës ka sekuestruar 50 milion euro pasuri të Kristian Boçit, Elman Abules si dhe 5 personave të tjerë të lidhur me ta. Trafikanti Kristian Boçi, i cili jo rastësisht rezulton me 3 emra, Kristian Boçi, Agustin Boçi dhe Kristian Boçis, ka krijuar një skem të mirëfill pastrimi parash të drogës. Boçi, i njohur për jetën e tij luksoze në rrjetet sociale, dyshohet se në bashkëpunim me Elman Abulen, i dënuar në Belgjik për trafik droge e grup kriminal, kanë pastruar para duke bërë blerje fiktive me vlera jo reale. Po ashtu Elman Abule dhe Boçi janë akuzuar edhe për veprën penale të kontrabandës me mallra të licencuara. Krahas biznesit në letra, Kristian Boçi posedon një pasuri me vlerë miliona euro dhe bën një jetë shejikësh me burim parash të dyshimt. Jo vetëm kaq, por në sfondin e dyshimeve të pastrimit të parave të pista, shfaqet edhe Drilona Boçi, bashkëshortja e Kristian Boçit. Drilona Boçi kontrollon edhe disa kompani të tjera fantazm, përmes të cilave qarkullohen para me burim të errët. Drilona Boçi zotëron një nga ateljet më të njohura të veshjeve në Tiranë. Ajo ka marrë pjesë edhe në konkurse bukurie, si edhe është diplomuar për drejtësi. Nga martesa me Kristian Boçin ajo ka dy fëmijë. Kristian Boçi njihet si influencer në rrjetet sociale. Ai njihet gjithashtu edhe për miqësinë e ngushtë me Beskallakun dhe Ervin Matën,